Përshëndetje të dashur miq, mirë se erdhët në Para e Pasuri. Një debat jo vetëm ekonomik, por edhe politik, duket se është ai që ka përfshirë tashmë prej disa ditësh Komisionin Parlamentar të Ekonomisë dhe Autoritetin e Mikqyrjes Financiare. Bordi drejtues i AMF-s kërkon shkarkimin e drejtoreshës Enke Lejda Shehi, me argumentin se nuk ka vepruar për të mbrojtur konsumatorët kryesisht në tregun e sigurimeve. Por të njëjtën akuzë vjen edhe nga kryetari Komisionit Parlamentar të Ekonomisë Erjon Braçi, i cili deklaron se tashmë që prej vitit 2014 drejtoreshës janë sa më fosi e kërkuar ndërhyrja në tregun e sigurimeve për të mbrojtur konsumatorët pikërish nga rritja, si pas ti e pabazuar e çmimeve të sigurimit të automjeteve, që është edhe një shërbim i detyrueshëm me ligj. Nga ana e saj, drejtoresha Autoritetit të Mbikëqyrjes Financiare mbrohet teksa deklaron se i gjithë shkarkimi, kërkesa për shkarkim, është e imponuar dhe inskenuar nga kryetari bordit të AMF-s, një herazi nga kryetari Komisionit Parlamentar të Ekonomisë, zoti Erjon Braçi, me cilin ai ka pasur edhe debatet dhe përplasjet më të forta. Por jashtë gjithsej panorame në duke ekonomike, nuk ka qëndruar politika, kanë qenë të forta akuzat që kryetari i opozitës zoti Lulzim Basha ka bërë nga çadra në bulevard në drejtim të kryeministrit Rama, duke akuzuar atë se kërkon që të kap një institucion të pavarur, siç është Autoriteti Mbikëqyrjes Financiare, për të inskenuar një skem të pastrimit të parave, por padyshim për vendosur gjobvënie në tregun e sigurisë. Aty ku kompani që operojnë janë të konsideruar, janë kompani të mëdha me një nivel lartë i qarkullimit të parave. Ai akuzon edhe për hakmarrje personale, duke qenë se zonja Shehi është edhe bashortja e Dashami Shehit, një prej aleatëve të opozitës. Ndjekim materialin pas rikthehemi në studio për diskutuar pikërisht jo vetëm mbi këtë debat, që siç thash nuk është vetëm ekonomik, por edhe politik, por mbi faktin se si operon Autoriteti Mbikëqyrjes Financiare dhe a ka garantuar ai një konkurrencë të ndershme në tregun e sigurimeve aty ku shpesh ekspertët apo edhe qytetarët akuzojnë për marrëveshje të fshehta në kurisë të konsumatorëve. Ndjekim materialin, rikthehemi në studio, debatojmë. Ajo që po ndodh së fundmi me debatin për shkarkimin e kreut të Autoritetit të Mbikëqyrjes Financiare, Enke Lejda Shehi, është paraprirë nga një konflikt i hershëm mes këtij institucioni dhe Komisionit Parlamentar të Ekonomisë. Në fokus kanë qenë çmimet e sigurimit të automjeteve, që në shkurt të vitit 2014, kreu i Komisionit të Ekonomisë Erjon Braçi akuzoi Autoritetin e Mbikëqyrjes Financiare për lejimin e abuzimeve nga kompanitë e sigurimit dhe për mos marrjen e asnjë mase për të mbrojtur qytetarët. Që në atë kohë, Braçi kërkoi zbatimin e sistemit bonus malus për siguracionin e makinave që parashikon që çdo drejtues mjeti të paguajë në bazë të historikut të tij të aksidenteve. Konflikti do të niste sërish në gusht të vitit 2016. Kompanitë i rritën sërish tarifat e sigurimit të automjeteve me 25%. AMF do të sqaronte në atë periudhë se nuk mund të ndërhynte në treg, pasi ai ishte i liberalizuar dhe shoqëritë i përcaktonin vetë tarifat. Komisioni Ekonomisë do të kërkonte sërish në atë periudhë marrjen e masave nga AMF dhe zbatimin e sistemit bonus malus. E njëjta kërkesë do të vinte edhe nga Autoriteti i Konkurrencës. Qëndrimi i Autoritetit të Konkurrencës është konsistent që prej fundit të vitit 2014, kur kemi hetuar këtë treg, ne vendosim gjoba dhe ato zhvlerësohen nga gjykatat. Autoriteti Mbikëqyrjes Financiare duhet të zbatoj sistemin bonus malus, që është projekt i Bankës Botërore. Në fillim të këtij viti, antarët e bordit të Autoritetit të Mbikëqyrjes Financiare do të dorëzonin në kuvend kërkesën për shkarkimin e Enke Lejda Shehit nga posti kryetares. Në seancën dëgjimore të zhvilluar në Komisionin Parlamentar të Ekonomisë, Shehi mohoi akuzat e ngritura dhe akuzoi për inskenim të shkarkimit të saj kryetarin e bordit, Vajti Melani, dhe kreun e Komisionit të Ekonomisë Erjon Braçi. Unë personalisht e firmosa vendimin për miratimin e kësaj rregulloreje. Por pikërisht ky e prishi planin edhe të kryetarit bordit, plan sigurisht i komanduar dhe i dirigjuar këtu. Si nga ju, personalisht jo nga... Nga unë, e keni unë shugjukoj. Unë veproj vetëm mbi bazën e shkresave. Dhe asgjë tjetër, qoftë ju keni shkresë time, vazhdojeni atë që keni nisur, vazhdojeni atë që keni nisur kundër me. Por nëse nuk keni asnjë shkresë këtu, asnjë firmë, ju lutem shumë, kurseni. Kështu që nuk lejoj që ju të vinin në diskutim zgjedhjet që ka bërë ky kuvend të njëjta me zgjedhjet tuaja, kurse këtë punën e gjyqit të komunizmit merren mbrapsh. Tani nëse nuk doni ta marrë koha juaj mbaroi këtu. Ju lutem jeni e lirë të largoni. Por debati për AMF nuk mbeti vetëm në konturet e ekonomisë, por shpejtu përzihej me politikën. Opozita u bë pjesë e tij.
kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha lëshoi akuzat të forta në drejtim të kryeministrit se ka kërkuar personalisht shkarkimin e shehit për kapje të institucionit të AMF-s për ta shfrytzuar për gjovënie dhe pastrim parash. Edi Rama ka urdhëruar shkarkimin e drejtoreshës autoritetit mbikëqyrjes financiare, një pozicion apo një institucion i barabartë në rëndësi me guvernatorin e Bankës së Shqipërisë. Kjo ndodh për disa arsye. Spari, qartësisht, sepse është një person që nuk e kontrollon dot politikisht, është bashkëshortja e njërit prej krerëve të koalicionit ton, Dashami Shejt. Hakmarrja politike është një dimension, po pas hakmarrjes politike fshihet diçka më e madhe. Edi Rama, pasi hapi dyert krimit organizuar dhe parave të drogës, ka marrë në dorë një operacion masiv kombëtar dhe ndërkombëtar për pastrimin e parave. Në mënyrë të përsëritur, nga drejtori ekzekutiv, është refuzuar për përsëris të rivendos një situatë stabiliteti brenda autoritetit të mbikëqyrjes financiare për të garantuar funksionimin normal dhe profesional të tij. Burimet njerëzore në atë autoritet janë shkatëruar. Ditën e hënë, Komisioni Ekonomisë kishte parashikuar në rend të ditës shkarkimin e drejtoreshës së AMF-s, por votimi nuk arriti të bëhej pasi në mbledhje munguan deputetët e LSI-së. Jemi stopuar në këtë moment për shkak se nuk ka korum për të marrë vendim, dhe natyrisht do të vijojmë, ta kërkojmë këtë korum për të marrë vendimin që duhet për të rikthyer në situatë normale dhe funksionaliteti i autoritetit mbikëqyrës financiare. Në harkun e dy javëve, unë dhe i gjithë komisioni jemi vënë një impresion banal, të turpshëm nga operatorët e tregut të sigurimeve. Këtë lloj presioni nuk e kam hasur askur. Kemi pasur një shqyrtim ligjin për lojrat e fatit. Presion total për të gjetur një zgjidhje që shmang vendimin e autoritetit, vendimin e bordit të autoritetit mbikëqyrjes financiare. Që demonstron edhe një herë se në çgjendje është tregu dhe në çgjendje është sot marrëdhënia midis mbikëqyrësit dhe kompanive në treg. Votimi kërkesës së bordit të AMF-s për shkarkimin e kreut të saj, Keleda Shehi, do të mbetet çështja e parë rendit të ditës për çdo mbledhje të Komisionit të Ekonomisë dhe Financave. Jam në studio me Fatos Shoqolin, ekspert i njohur i ekonomisë. Mirëseerdha. Se u gjej. Faleminderit për ftesën. Një debat ekonomik apo edhe politik? Si e ke parë përplasjen mes Komisionit Parlamentar të Ekonomisë dhe kryesisht kreut të tij, zotit Erjon Braçe dhe drejtoreshës së Autoritetit Mbikëqyrjes Financiare, Keleda Shehi? Por fat keq, Aurora ka marrë ngjyra politike, që nuk është e urueshme për çfarë do lloj institucioni që ka shumë, si thua, të bëjë me interesat e rregullimit të tregjeve, sidomos atyre kapitale tek ne. Në këtë kuptim them që këto nuanca politike, ku është futur politika këtu, vetëm e dëmton. Sepse ky është një treg shumë specifik, tregu i sigurimeve, tregu i bursave, shqiptarët po luajnë në bursë, duhet kemi ekspertizën e dur ekonomike dhe jo politike, që të mbrojmë qytetarët tanë, jo me aventura që mund të djegin shumë kollaj veten e tyre. Kanë filluar ta djegin, kanë humbur me shuma maramënd se për standardet tona, deri në 20, 30, 40 mijë euro, duke luajtur. Dhe kjo është një institucion, Aurora, që në radhë partë duhet të në mbrojnë ne, si qytetarë. Se ka bërë, të paktën në rastin e bursave nuk e ka bërë. Ekspertizën e ka të dobët, por të paktën edhe atë pak ekspertizë që ka, politika nuk duhet t'ja bëj çorape çorp siç e bën zakonisht. Por duket sikur fillimisht kanë qenë arsyet ekonomike. Kujtojmë që në 2014 kanë qenë përplasjet e para në Komisionin Parlamentar të Ekonomisë, atë kur u bë edhe një ndër rritjet e çmimit në tregun funal të sigurimeve. Të reagonte. Më pas çfarë u mbaj mend që deputetët dhe kryetari i Komisionit Erjon Braçe kërkoi një ndërhyrje dhe një qëndrim le të themi nga Autoriteti Mbikëqyrjes Financiare për këtë gjë dhe u artikulua çfarë sistemi bonus malus, i cili është premtuar tashmë prej disa vite dhe që padyshim është njëri sistem që zbatohet dhe në vendet e tjera të botës. Ndërkaq, përsëritet kjo situatë në gusht të vitit të kaluar. Sërish kemi pasur një rritje me gati 20-25%. Deja vu, sikur thua se kemi parë edhe një herë përpara 2-3 vitesh. 2-3 vite njëta gjë. Në finale ata që vuajn janë konsumatorët. Qëndrimi i AMF-s të paktën unë mbaj mend në atë periudhë kanë qenë 2-3 letra kontradiktore në raport të 48 orëve. Dhe më njëherë reagoi për mirë për qytetarët, tha që do të diskutohet dhe do të rinegociohet. Dhe kërkoi rikthimin e tarifave të mbarë. Ishte momenti i kurajës, pastaj hyri politika dhe gjithçka ju la
Tregu është i liberalizuar, tregu është i liberalizuar, por ndërhyrjet e ti nga njëherë nuk janë ato që duhet të jenë për raportin e drejt kërkes ofert në treg. Në të kuptim nuk nga ka mbrojtur, dhe ti e vëmë të drejt pikpyetjen kjo institucion. Po duham të nga mbroj. Dhe politika duke hyrë, Aurora, vetëm puni prish. Kemi ndërhyrjen e Zotit gjithë, Basha. Jo vetëm këtë institucion. Qartë, kemi ndërhyrjen e Zotit Basha, i cili ngre disa akuza jot leta, janë të forta, më ditë, ashpra. E para është akmari personale, duke qënë se është bashkëshorti e Desha Mishejt, një ndër elementëve kryesor, letë e mjalatët i opozitës. Nga ana tjetër, akuzon për një skem të pastrimit të parave në përmjet institucionit të AMF-s dhe kapje të tillë për këtë qëllim, dhe treta, kapje po të institucionit për vendosur gjobvënje të kompanitë të sigurimit në prag të zgjedhjeve të qershorit. Si ke parë të akuzat? Mund të jenë shqetësime, edhe një qytetar i thjesht mund të ngrejë dhe duan të marrin përgjigjen e durë, në kuptimin përgjigjen profesionale nga institucioni për cilin po flitet. Po ki parasysh, Auror, kemi vjedhjen e bankës sonë qendrore. Deri tani nuk është rekuperuar, kthyer një lek i vetëm nga ato të paktën 7 milion dollar që u deklaruan. Kemi në këtë rast dy ngritje shumë të forta, vërtik mbi 20% të çmimit të asaj premës që i thonë, domethënë tarifës së sigurimit për automjetet, që nuk është pak. Brenda 3 vjetësh në kuadrin kohor të 3 vjetëve të rritësh gati 40% atë. Kemi raste të tilla që janë flagrante në dëm të qytetarit shqiptar që është përdorues i automjeteve dhe si thuaç klient i këtij tregu, dhe ende nga politika nuk kemi marrë qoftë edhe një shqetësim të parë të përcjell çfarë po bën ky institucion. Neve na intereson ky institucion jo në nivel të njeriu që e drejton, të personit, po në nivel të shërbimeve që na ofron. Ka qenë një institucion që ka patur një farë ekspertize, për mendimin tim kjo ekspertizë përqendrohej më shumë në personalitetin e kryetarit të bordit, që ende ka. Ka qenë një kryetar bordi i votuar gati unanim nga kuvendi jon, dhe si thua një farë besimi, ky u izolua më vonë, nuk po i hy arsyeve pse u izolua. Neve, si qytetarë dhe si ekonomistë, na intereson ekspertiza të jetë e nivelit që të na mbrojë si qytetarë. Se çfarë mendon politika për ndërhyrje të nivelit personal, ato pak na interesojnë. Siç nuk na intereson dhe momenti i fatit të ish guvernatorit, sepse ai është diçka individuale, por humbja na dhëmba më. Humbja e parave të gjithëve. Në këtë rast, mos mbrojtja sa duhet e interesave të gjithëve në këtë treg shumë delikat, ti e di fare mirë që luajnë mbi 600 milion euro tregu i sigurimeve në vend. Dhe duhet që ajo kupol të jetë sa më profesionale, ajo që e mbikëqyr, sepse është syri i shtetit. Tani, mund të flasë sa të duash, filan drejtuese u godit në këtë mënyrë, apo nuk u gjendën gjëra. Këto janë gjëra personale. Për ne, politika, në qofë se do dojë të mbroj këtë institucion, duhet të flasi sa shërbime ju dha qytetarit me këtë drejtim, dhe tani, si po dëmtohet këtë institucion, për mendimin tim, politika nga dy kratë, në qofë se fletë me interesat e veta të ngushta, a fatë shkurtra... Dëmton institucionin, në finale. Në dëmton ne, se dëmton të institucion që duhet në mbrojnë. Por ama, për ata të cilët autoritetin e mbikëqyrjes financiare e kanë dëgjuar, le të themi, nga kronikat e lajmeve në momentin e një debati të tillë që padyshim gjallë kurioziteti sa herë që jepet. E njohim pak. Ka bër pak do sa vetë ky autoritet se duhet të ishte më kurajoz. Si funksionon? Momentin ta tregonte vetë. Dakor, si funksionon? Tre gjë që kontrollon. Ky autoritet ka këtë detyrë. Ato tregje të shikojnë në rast se janë të përqendruara shumë së bashku me autoritetin e konkurrencës. Tregu i sigurimeve, po, tregu i pensioneve private, të lëshoj atë tymin e kujt, po, të ndezi lampën e kujt edhe tokë. I bursave, i liçencimit platformave online. Po, duhet jo mirë në kurisë të qytetarve që janë klientë. E thash edhe njëherë, sa kemi? Kemi ndoshta mbi 500.000, gjysmë milioni shqiptarë që janë pronarë dhe përdorues të automjeteve. Nuk është treg i vogël. Dhe sa herë që rritet çmimi, ky institucion duhet ta thotë fjalën e vet. Nuk e ka thonë e përmenda, nuk dua të bëjmë situatë të përsërisë ato që folëm. Por nga krau tjetër, ky funksionon edhe në një mënyrë tjetër. Bursat janë vitale, sepse duke munguar bursa e madhe, bursa e strukturave të përqendruara, e institucioneve tona, kompanive të përqendruara, që nuk e kemi. Kemi praktikisht një bursë që është, ti e di fare mirë, falso, vetëm emrin e ka e tillë. Po lëviz kjo bursa e vogël, bursa e parave të lira të shqiptarve, në formën e monedhave, qoftë euro, qoftë dollar, që po luajnë jashtë. Dhe po luajnë jashtë në mënyrë të paorganizuar. Lira euro ndërkaq që vetëm një gjë që bëhet. Jo safe që i thotë, nga gjua teknike, krejtësisht të pasigurt. Nga MF-ja apo vetëm apel që futuni te faqja jonë për të parë se kush janë platformat e licencuara tek cilat janë krejtësisht të paorganizuara. Duhet keni besim.
AMF-ja duhet të tregoj rrugët me cilat qytetari gabohet dhe orientohet jo mirë, duhet të tregoj edhe ato të listoj kompanitë që sipas saj janë ato serioze që ofrojnë këtë shërbim dhe për te këtyre kompanive jo vetëm dy fondet e investimeve, ka dhe kompani konsulence që të lidhin në formën e brokerit, thonë të jap këshilla, por në fakt të lidhin realisht se ku ti çosh ti parat për te oqeanit. Por ai treg tek i cili duket se ka një numër më të madh konsumatorësh dhe që është me rregulla të qarta tashmë, pavarësisht se si funksionon në finale, është tregu i sigurimeve. Është i liberalizuar, operojnë shumë kompani, ndërkaq 25 vjet, dy dekadë gjysmë që funksionon. Absolutisht. Ndërkaq Shqipëria, le të themi, vazhdon të sigurohet në pjesën ndërmuese së saj vetëm automjetet që është i detyrueshëm me ligj. Ndarja e tregut sigurimeve janë dhënat e fundit e autoritetit mbikëqyrjes financiare për janarin e këtij viti. 62.97% deri 63% e tregut vazhdon mbahet tregu i sigurimit të automjeteve. Sigurimi pronave dhe të tjera përfshin vetëm 20.17%, minimale jeta dhe shëndeti 16.86%. Duhet të kishte pjesën kryesore. Ne sigurojmë makinat, nuk sigurojmë jetën dhe shëndetin tonë. A mund të bëjë ndonjë gjë nga institucionet shtetërore që kjo të mos kemi këtë panoramë? Mund të bëjë dhe mund të bëjë shumë. Ju përmendët me të drejtë sistemin bonus malus që sjell barazin dhe të drejtën në treg, po krahas këtij sistemi që do kohë. Në fakt AMF-ja, sidomos në një periudhë përpara se sa kryetari të ishte i izoluar, kishte bërë përpjekje dhe përpjekje të lavdërueshme për ta sjell dhe për ta nxitur. Po pastaj këto përpjekje Aurora kaluan krejtësisht në disa deklarata bombastike, butaforike dhe asgjë konkrete nuk u bë. Pse nuk bëhet bonus malus në kundërshtrimin tonë? Sepse duhet në radhë të parë rregulluar legjislacionin. Përveç legjislacionit primar që e pranon, duhen ato që quhen që e realizojnë e zbatojnë në praktikë dhe ato i mungojnë. Paketa e atyre bylaws, pra e themi urdhëresave, dokumentacionit detyrues, rregullave që e bëjnë këtë të zbatueshëm. Kjo ende nuk është kryer. Dhe për mendimin tim është thjesht një mosvëmendje dhe mungesë kompetencash e stafit kryesor të këtij institucioni. Ky institucion duhet të ketë trajnime të forta, duhet të ketë njerëz që vërtet ti marri nga ata që na kryejnë punë dhe sidomos po e them edhe një herë, ekspert të mbrojtjes interesave të atyre që luajnë në bursë. Qytetarët tan po aventurohen shumë fort. Në fakt regjia grafiku numër 2 të lutem për të parë se si ka qenë ecuria e sigurimeve vullnetare. Le të themi ato për cilën qytetarët nuk janë detyruar me ligj, po e bëjnë në mënyrë të vullnetshme sepse janë të ndërgjeshëm. Për ta thënë unë, ti mund ta japësh atë. Po janarin 2017 primet e sigurimeve të lutem grafiku numër 3 regjia. Kemi sigurimet detyrueshme automjeteve, sërish duket atë që pam në përqindje kemi dhe në vlerë reale 757 milion lekë është totali primeve. Në sigurimet vullnetare kemi rënje ndjeshme, shohim primet 535 milionë. Duhet kishte ndodhur e kundërta, faqe po të ndërpres. Jo, absolutisht. Por është rënja në gjumë, gjumë ariu e këtij institucioni. Dhe po të them edhe një herë, izolimi që përmenda, plus mos investimi i dur, mos vëmendja e dur tek rritja e kapaciteteve të këtij institucioni ka sjell këtë gjendje. Ktu duhet të drejtohet edhe shqetësimi për mendimin tim i politikës, sepse nëse do të shërbej dhe të siguroj vota nga 600 mijë përdorues automjetesh, nuk mund ta bëj duke folur për interesat e një personi të vetëm, apo për qoftë edhe mënyrën se si ky person është trajtuar. Duhet ta bëj me çfarë realisht këto para të tona të taksa paguzuar shpenzohen për këtë institucion, dhe që ky institucion deri tani Aurora nuk e ka justifikuar. Ne nuk sigurohemi në mënyrë vullnetare se nuk kemi para, kemi nivel të ulët të të ardhurave, kemi informacion për këtë, sepse nuk e dim se sa benefice, sa të mira arrim nëpërmjet sigurimit vullnetar, dhe nuk është vetëm sigurimi vullnetar i jetës dhe apo i shëndetit. Është edhe i pensioneve, pensionet vullnetare. Po kam një nevojë njeriu, për shkakun që ta investoj të që në fillim. Që ta di, ta ketë një kush informacion. Kush ta thot? Ta thot AMF-ja? E kemi shumë të pranishme ne, kemi ndjerë shumë të na e thot. Pra, informacioni i dur, së bashku me ofertat lehtësuese dhe me lehtësirat fiskale, do ta krijojmë atë mundësi që të rritet ai treg që ti e ke gjetur shumë me të drejtë që është në rënje dhe kjo është shqetësim. Minutat e fundit, Fatos, do doja të flisja për kompensimin e dëmeve nga kompani. Të dhëna tregojnë, totali dëmeve të paguara 289 milion lek. Ecuria vjetore ka rritje 11%, ndërkohë që dëmet nga aksidentet janë ato cilët zënë edhe 57.58% të totalit. Përgjigjen kompanit në kohë në nga ju që ti ke parë, po pa dyshime dhe ke ulumtuar të statistikat. Për fatke që jo. Dhe këtu, ndoshta, detyra e AMF-s është të bëj përgjese këto kompani.
Mi po kemi gati atë përmenda përpara gjumin e Ariut lidhur me një sektor shumë delikat dhe të rëndësishëm. Në këtë rast kemi edhe papërgjegjshmëri të këtij institucioni. Ky institucion duhet i vërë përpara përgjegjësi sa herë që ka merr ankesat e qytetarit. Është kalvari më i fillt. Nuk ta uroj kur ke vetë automjet që të si thua të godasi dikush dhe ti të kërkosh marrjen shkryerjen e dëmit. Unë bëj kasko edhe shpëtoje. Di që shpenzoj disa diçka më shumë. Ka shumë qytetar, janë me dhjetra. Që nuk e kanë mundësinë financiare për ta bërë këtë gjë. Dhe që bien viktima të këtij kalvari. Zoti Çoçoli, të falenderoj që ishe në para e pasuri. Të dashur miq, faleminderit edhe ju që na ndoqët bashkë. Do të shihemi sërish të premte në orën 15 në ekranin e televizionit Ora News në rubrikën tonë të përjavshme Para e Pasurisë.